Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës, me mua në studio zoti Bozdo, antari kryesisë së Partisë Demokratike. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Zoti Bozdo, sipas kryeministrit Rama, raporti OSBE-ODIR i ka legjitimuar zgjedhjet. Si e lexon opozita këtë raport? Po, nëse besoj disa vite më parë, opinioni publik dëgjonte gjithmonë dy të vërteta. Po flas nga një pjesë e opinionit publik që nuk ishte involvuar shtres e mesme, jo involvuar në politik, dëgjonte të vërtetën e Edi Ramës dhe të vërtetën e Lulzim Bashës, pra të mazhorancës dhe opozitës. Them se për fat mirë kjo kohë tashmë ka marrë fund. Jemi mësuar me qëndrimet e Edi Ramës, veçanërisht për tema shumë të nxehta që kanë lidhje me rritjen ekonomike, rritjen e taksave, shëndetësinë falas, personat e kriminalizuar, të cilët i futin në politikë, pasi ne i nxorëm nga politika, i futit të gjithë në strukturën e Partisë Socialiste, dhe ju mbani mend që ligjërimi i tij politik, komunikimi i tij publik ka qenë vazhdimisht në mbrojtje të gënjeshtrës, të pavërtetës në fillim dhe pastaj të gënjeshtrës. Kështu ka thënë kur ishte taksat dhe dilten në media dhe lajmëronte që taksat janë ulur për 95% të shqiptarëve. Ju mbani mend që të njëjtin lloj komunikimi ka patur edhe me rritjen e çmimit të energjisë elektrike, ku lajmëroi që çmimi i energjisë elektrike është ulur. Të njëjtën gjë ka folur për shëndet falas, duke e shitur për një sukses të jashtëzakonshëm, dhe ne jemi sot dëshmitar se ku ka përfunduar sistemi ynë shëndetësor. Të njëjtën gjë ka folur dhe për të ashtu quajtur reformën në arsim, dhe ne dim fare mirë se çfarë ndodh sot në arsimin në Shqipëri. Të njëjtën gjë fliste edhe për kanabizimin e vendit. Dhe ne e dim se si vajti historia e kanabizimit të vendit, dhe Shqipëria u kthye për herë të parë në historinë 2000 vjeçare evropiane, i vetmi vend që mbillte me bekimin e qeverisë drog nga veriu në jug, nga lindja në perëndim të saj. Të njëjtën gjë Edi Rama fliste edhe për persona të cilët Partia Demokratike kishte denoncuar me background kriminal, me lidhje me krimin e organizuar, me lidhje me drogën. Mbani mend mbrojtjen që i bënte Elvis Roshit, dhe Elvis Roshave kudo. Të njëjtën gjë fliste edhe për ministrat e tij, për Vangjush Dakon, për Damian Gjiknurin, për gjithë personat e rëndësishëm të Partisë Socialiste. Është e njëjta teknologji e shpifjes së artikuluar mediatike. Thuaj të pavërteta, thuaj gënjeshtra, se diku do të zërë. Por ndosë ky helm ka qenë, le të themi, i efektshëm, apo deri diku i efektshëm në vitet e para të qeverisjes, sepse shoqëria shqiptare nuk ishte mësuar kur që para 90-s me një teknologji të tillë të bombardimit mediatik me të pavërtetën. Unë besoj se sot të gjithë e kanë qartë që çfarë del nga goja e Ramës, edhe kur ai tregon orën, edhe kur tregon diellin apo shiun, përgjithsisht gjithë njerëzit e marrin me shumë rezerva dhe e kuptojnë që kryeministri, për fat keq, kryeministri tyre gënjen. Dikur thoshte të pavërteta, tashmë gënjen dhe gënjen në mënyrë të strukturuar. Le të kthehemi te raporti OSBE-ODIR-it, sepse unë besoj që është një çështje shumë serioze. Nuk ishte e papritur për opozitën çfarë raporti përfundimtar për zgjedhjet artikuloi. Nuk ishte e papritur sepse të gjithë jemi dëshmitar që raporti paraprak ngrinte po të njëjtat shqetësime. Patë mundësi që shqetësimet e raportit paraprak ti kemi në mënyrë më të shtjelluar, plus disa të vërteta të tjera, të cilët grupi të OSBE-ODIR-it me sa duket ka marrë kohë për t'i verifikuar. Dhe të gjithë gjetjeve, presionit mbi administratën publike, presionit mbi votuesit, faktit që zgjedhjet u mbajtën në mënyrë moniste, fakti që rezultati i zgjedhjeve vonoi 2 javë dhe kur doli i çeduar, pra me manipulime, të gjitha këto ne i dim. Ajo që mua personalisht më ka bërë përshtypje kanë qenë 2 vlerësime. Vlerësimi i parë që në mënyrë të jashtëligjshme, të paligjshme, dekreti i presidentit Meta për 13 tetorin nuk u botua në fletoren e zyrtare. E kuptoni që këtu shkatrimi i shtetit, rënia e shtetit. Shteti mbahet me procedurë dhe mbahet me ligj. Dhe e dyta, ku thuhet që kolegji zgjedhor vërtet mori një vendim të caktuar për vlefshmërinë e rrëzimit dekretit që rrëzonte zgjedhjet, por ishte i gjithi në presionin e vettingut të ardhshëm. Dhe këtu nuk preket vetëm çështja e shtetit, por preket dhe fakti i kompromitimit të reformës së drejtësisë. Të dyja këto tutje të gjithë gjërave që shkruan në raport nuk di çfarë të kapesh përpara, por mua personalisht këto 2 çaste të pashtjelluara në mënyrë kaq të qartë në raportin paraprak kanë qenë pikante dhe më kanë trondhitur ndërsa lexoja të vërteta të tilla. Në sferën politike është hera e parë dhe do konsideroja një fitore të jashtëzakonshme politike të opozitës, ku
kemi tashmë një raport të pakontestuar, të prodhuar nga një trup që ka qenë gjithmonë arbitri i zgjedhjeve dhe gjithmonë ka mbajtur anën e të ndershmit, siç është OSB e Odiri, mbi cilësinë e zgjedhjeve, dhe ky është raporti i parë zyrtar ku vërtetohet jo vetëm që Edi Rama nuk bëri zgjedhje, shkatroi zgjedhjet, por vërtetohet mbi të gjitha rënimi i shtetit ligjor nga kapja që Edi Rama i ka bërë. Unë besoj që edhe ne vetë që kishim vendosur dhe vendosëm të djegim mandatet, edhe të bojkotonim dhe mos merrnim pjesë, të mos mundsonim zgjedhjet e 30 qershorit, nuk në shkonte mendja që një parti në pushtet që organizon zgjedhje e vetme, jo vetëm do edhe pa kundërshtar përsëri do tentonte të manipulonte rezultatin e zgjedhjeve, siç ndodhi, por nga ana tjetër, duke pasur fushëmbos, pa asnjë kundërshtar, duke patur mundësi të zgjedh mes 2.8 milion shqiptarëve, shkon Edi Rama personalisht dhe fut dorën në thesin e kriminalëve dhe droganxhive, si kryetar të Rim Bashkish, edhe rastet që tashmë janë bërë publike në media, po dhe rastet që do të vinë e vërtetojnë të katërcipërisht. Raporti sa fakton atë që Shqipëria është duke përjetuar. Krizën më të thellë ekonomike, sociale dhe politike në të njëjtën kohë dhe humbjen e shpresës së besimit me këtë qeverisje se ky vend ndonjëherë do të bëhet. A mendoni se pas këtij raporti duhet të riorganizohen zgjedhjet lokale duke hequr dorë edhe nga kushtet që ka vënë Partia Demokratike? Shikoni, kjo i ngelet një diskutimi të mëtejshëm politik të Partisë Demokratike. Le ta marrim pak, le të themi, të shikojmë një herë çfarë ka ndodhur për të bërë një arsyetim politik. Partia Demokratike ndërmori një lëvizje me djegjen e mandateve dhe me shpalljen e faktit që ne do të hymë në zgjedhjet përgjithshme dhe për të hyrë në zgjedhjet përgjithshme duhet të largojmë Edi Ramën, që është personi që garanton manipulimin e zgjedhjeve, dhe minimumi të ketë një qeveri tranzitore e cila do të garantojë ca kushte bazike, në mos minimaliste, që votat të hidhet drejt, të mos shtrembrohet dhe të lexohet siç duhet. Në të gjitha qendrimet politike të Partisë Demokratike ne kemi folur për këtë gjë. Qëlloj që në kalendarin ton politik zgjedhjet vendore lokale të ishin diku aty. Qëlloj. Çfarë ndodhi në zgjedhjet vendore vërtetoi drejtësinë të akuzave të Partisë Demokratike dhe të qëndrimit të saj. Vërtetoi që Edi Rama po të jetë atje, edhe po të jetë vetëm zgjedhje, manipulon zgjedhjet. Tashmë, ju e dini që moto kryesore e lëvizjes politike të Partisë Demokratike ka qenë Rama ik. Unë do të thoja që Rama është i ikur. Nuk është i ikur te jure, ai qëndron ende kryeministër sepse ka votat në parlament bashkë me opozitën e re që e ka në xhepin e tij për ta mbajtur veten e tij, por moralisht, pra de facto Rama është i ikur. Personalisht do të mendoja që lëvizja politike, e cila nisi në 16 shkurt të këtij viti, ka realizuar 100% objektivat e saj. Rama është thellësisht i diskredituar, faktori ndërkombëtar është thellësisht i ndërgjegjësuar për atë çfarë Rama përfaqëson. Shqiptarët janë thellësisht të qartë tashmë, gjë që e shpallën 30 qershor me bojkotimin masiv që i bën Edi Ramës, se kjo qeveri duhet largohet një orë më parë dhe zgjedhjet lira dhe të ndershme duhen organizuar. Në mendimin tim personal dhe theksoj këtë gjë, Partia Demokratike tashmë ka gjithë të drejtën të shpallë lëvizjen e saj të suksesshme dhe të mendojë për një stad të ri politik të lëvizjes, që nënkupton hyrjen në zgjedhje dhe marrjen e pushtetit, fitoren e pushtetit me votën e shqiptarëve. Në të gjitha rastet, në gjitha kushtet, vendi do zgjedhje dhe Partia Demokratike nuk mund t'i ikë përgjegjësisë së saj. Ne jemi aty për të fituar. Partia Demokratike është e gatshme të hyjë në zgjedhje. Partia Demokratike do të hyjë në zgjedhje për sa kohë plotësohen kushtet, ato nuk ka lëvizur asgjë nga ajo që kemi thënë. Kushtet që minimalisht zgjedhjet e lira dhe të ndershme do të organizohen. Është vendimarrja e organeve të Partisë Demokratike dhe vlerësimi i situatës politike në momentin kur kjo do të ndodhë, nëse do pranohet të jetë Edi Rama apo mos pranohet Edi Rama, nëse do këmbgulet në këtë qendrim, apo do të ketë, le të themi, hapësira për të garantuar, kur jepen garancirë nga faktorët tjerë ndërkombëtar që manipulimet do të ndodhin. Por kjo i takon të ardhmes. Gjithsesi kjo ardhshme nuk është shumë. Unë besoj se brenda pranverës vitin tjetër, vitit që vjen, ne do kemi zhvillime shumë të forta politike dhe për t'ju kthyer pyetjes tuaj, në mënyrë absolute, zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet vendore
mundësisht e mirë do të ishte që të mbaheshin dy në një ditë. E besoj kjo është diçka që opinioni publik tashmë e kupton, e njeh dhe besoj e mbështet Partinë Demokratike në qëndrim që ka. Djegja e mandateve dhe protestat e opozitës nuk u përkrahun shumë nga ndërkombëtarët. A mendoni se pas publikimit të raportit të OSBE-ODIR do të ketë aksioni opozitar një mbështetje nga ndërkombëtarët? Shikoni, për të qenë qartë dhe është diçka që unë personalisht, po dhe kolegët e mi e kemi shprehur në një mënyrë apo në një tjetër, djegja e mandateve nuk ishte një veprim politik i cili bëhej në ditët më të mira të Partisë Demokratike. Ishte një veprim politik gati vetë sakrifikues, që në çastin që u analizua si opsion, dhe për fat keq ishte opsioni vetëm që i kishte ngelur Partisë Demokratike, të gjithë ne ishim të qartë që një parti që del nga sistemi, pavarësisht të drejtës absolute që ajo ka për të bërë një gjë të tillë, dhe opinioni publik e dinte këtë gjë, opinioni publik e kërkonte këtë gjë, për faktorin ndërkombëtar i cili është ende një faktor i rëndësishëm në Shqipëri, ne nuk do të prisnim kur lavdërime me zë të lartë. Madje do merrnin dhe kritika dhe kërkesa për të rikthyer në sistem. E njëjta gjë ishte edhe me bojkotimin e zgjedhjeve. Ka qenë një vetë sakrificë e Partisë Demokratike. Po të ktheni kokën mbrapa, të keni gjithë kokën mbrapa, a do arrijë kjo që është arritur sot? Një diskreditimi të tmerrshëm i këtij regjimi dhe një kryeminist i cili tashmë është i shkërmoqur bashkë me qeverisjen e tij, korrupsioni, shfaqja e korrupsionit galopant, gjithçka që po ndodh sot në Shqipëri, a do arrijë nëse Partia Demokratike nuk do diqte mandatet dhe do të shkonte e bindur, pse jo si Ciapi te Kasapi, në zgjedhje të cilat ishin absolutisht të paravendosura më parë, duke mos lënë shteg për asgjë, për të ndryshuar për asgjë në Shqipëri? Unë mendoj që jo. Sakrifica ka qenë e madhe, e duhet të apohojmë një gjë të tillë dhe nuk ka asnjë lloj dyshimi, por rezultatet janë absolutisht shumë të mira, ndoshta më të mira nga çfarë kishim imagjinuar. Dhe kur them rezultatet, u them edhe ndryshimin në mos të opinionit, sepse opinioni në nëzëj faktorit ndërkombëtar pohonte gjithmonë problemet e qeverisjes, problemet e krimit, të drogës dhe të korrupsionit. Por unë besoj që ndërkombëtarët sot e kanë kuptuar që ndoshta nuk mund t'i kthehen dot mbrapa diskutimit të djegjes mandateve dhe të bojkotit, sepse tashni këto janë fakte të kryera, por kanë kuptuar që problemi është Edi Rama dhe zgjidhja duhet vinë nga Edi Rama. Një ndër zgjidhjet që unë besoj do të adoptohet është largimi i Edi Ramës përpara se të mbahen zgjedhje e përgjithshme. Partia Demokratike ka faktuar akuzat me dokumenta për Valdrim Pjetrin dhe Agim Kajmakun. Pse Kajmaku po mbrohet nga kryeministri Rama? Shikoni, unë jam i bindur që Edi Rama do të mbronte dhe Valdrim Pjetrin nëse nuk do të kishte asnjë lloj hapësire. Nëse të kishte hapësirën më të vogël për ta mbrojtur, do ta mbronte. Nuk ka hapësirën as më të vogël për ta mbrojtur. Në rastin e kryebashkiakut të ri të zgjedhur të Vorës, besoj se është duke u përpjekur me gjithë levat që ka për ta shtyr këtë çështje në mënyrë që këtë çështje si shumë skandale të tjera të harohen. Ai haron, jo shqiptarët, ai haron që pas këtij do ketë tjera raste të denoncimit. Dhe haron që do të jenë raste të cilat Partia Demokratike do të bëjë ditura në kohën e duhur, por një nga një do t'ja ham kokën të gjithë atyre të cilët kanë guxuar që nëpërmjet krimit të organizuar dhe drogës të bëjnë rrugë në politikën shqiptare duke patur dorën e shtrirë të Edi Ramës. Këtë gjë e kemi faktuar, besoj, në 4 vitet e fundit. E kemi filluar me persona të cilët kanë qenë me rekorde kriminale në parlamentin shqiptar, kemi vazhduar me të gjithë personat e tjerë, me kryetarët e bashkisë, dhe do ta çmontojmë në mënyrë të qetë, një nga një, për të bindur katërcisërisht opinionin publik dhe ndërkombëtar që Edi Rama është ai që i pjell këto lloj situatash. Edi Rama ka ngritur një sistem ku nuk mund dot të shmanget tashmë nga personat me precedent penal. Nëse do të bëheshin zgjedhjet vetëm për Shkodrën, a do të merrte pjesë Partia Demokratike? Nuk besoj se Partia Demokratike do merrte pjesë në zgjedhjet për Shkodrën. Partia Demokratike nuk shikon zgjedhje situatash, marrjen pjesë në zgjedhje të pjesshme vendore pra vetëm për Shkodrën. Unë besoj që zgjidhja e kësaj situate është artikuluar nga ne, vazhdon të artikulohet, janë zgjedhjet përgjithshme, zgjedhje vendore, një qeveri tranzitore pa Edi Ramën. Këto janë kushtet kur Partia Demokratike
mund t'i konsiderojë zgjidhjen në tavolinë dhe të afërt. Zgjidhjet e tjera larg këtyre kushteve ose në deviancë të madhe nga këto kushte, nuk besoj se pranohet nga Partia Demokratike. Gjithsesi është vendimarrja e organeve të saj që e vendos. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur dhe takimet me aleatët dhe strukturat. Çfarë pritet nga aksioni opozitar që do të rinisë së shpejti? Ne kemi pasur një stinë shumë të ngjeshur, stina e dimrit dhe e pranverës së këtij viti ka qenë shumë e ngjeshur nga pikpamja e aktiviteteve opozitare, shumë e nxehtë politikisht, dhe kuptohet që ishte opozita që e luante këtë kartë. Pavarësisht sukseseve të arritura, pavarësisht se unë pak më parë ju thash që në konceptin tim personal janë arritur 100% objektivat e lëvizjes Ramaik, pavarësisht nga kjo, nëse ne shikojmë kushtet në cilat Partia Demokratike vendosi ta nisë këtë lëvizje janë pothuajse të njëjta me kushtet që kemi edhe sot. Kemi kërkuar ikjen e Ramës, Rama është po aty. Kemi kërkuar disa gjëra të tjera, kushte të tjera për të plotësuar, qeveri tranzitore, për sa kohë Rama është aty nuk ka. Kemi kërkuar të diskutohet për datën e zgjedhjeve të parakohshme, zgjedhjet parakohshme nuk janë. Kështu që në çastin kur kushtet nuk kanë ndryshuar, Partia Demokratike do të vijojë me lëvizjen e saj. Është çështje strategjie nëse do jetë një stim shumë e ngjeshur e protestave apo do jenë protestat të cilat do të jenë në të gjitha rastet të alternuara me lëvizje tjera opozitare, kjo është çështje strategjie. Por të gjithë ata që presin që shtatori të jetë i nxehtë dhe pas shtatorit tetori nëntori kështu me radhë, besoj se do të plotësohen në pritshmërinë e tyre pikërisht nga kjo gjë. Ne futemi në një stil të nxehtë politike, shqiptarët duhet ta dinë se për sa kohë Edi Rama është atje, ky vend nuk ka paqe. Dhe ai është jo garantues i paqes, por garantues i trazirës dhe shqetësimit politik, ekonomik dhe social. Dhe për sa kohë ai të jetë atje, më vjen keq e them, por ky vend ka për të qenë në një tension të madh politik dhe social. Dhe kjo është diçka që nuk e zgjedhim ne, e ka zgjedhur Edi Rama vetë. Ditën e hënë ka nisur edhe sesioni i ri parlamentar. Mazhoranca është brenda, opozita është jashtë. Sa normale është kjo situatë? As pak normale. As pak normale. Po çfarë ndodh në Shqipërinë tonë që mund të konsiderohet normale? Më thoni një gjë të vetme që ndodh në politikën shqiptare, në ekonominë shqiptare, në sistemin shëndetësor, në sistemin arsimor, në sistemin e drejtësisë, gjë që mund të konsiderohet normale. Ne jetojmë në një kohë normale. Gjithçka është jo normale. Ne kemi probleme të thella shoqërore, kemi probleme të thella politike, kemi probleme të thella me ekonominë, kemi probleme të thella me kapjen e qeverisë dhe të shtetit në krimin organizuar, kemi probleme të thella me sistemin e drejtësisë, i cili nuk funksionon, me reformën drejtësi, e cila shpresojmë të funksionojë, por përsëri tregon që është Edi Rama, pasi i ka rënë çdo lloj alibie, është Edi Rama që nuk i bën funksionim levat e saj. Ne kemi probleme të thella me çdo gjë. Asgjë që ndodh sot në Shqipëri nuk është normale. Kjo është arsyeja që zhbalancimi shumë i madh politik, ekonomik dhe social ka vetëm një mekanizëm për ta bërë, që janë zgjedhjet e parakohshme. Kjo shoqëri duhet balancohet. Kjo shoqëri nuk e ka kohën, luksin, edhe jetën e saj të pavlefshme që të vazhdojë në këtë mënyrë, ndërsa Rama vazhdon me agjendën e tij. A mundet do të vazhdojë një vend në këtë mënyrë? Supozoni që opozita në këtë ekuacion nuk ekziston. Supozoni që nuk ekziston. Mos merrni për bazë opozitën. Shikoni çfarë bën mazhoranca. A mund të vazhdojë një vend të qeveriset në mënyrë të tillë? A mund të vazhdojë një vend të jetë i pa sigurt në mënyrë të tillë, me vrasje një herë në 2 apo 3 ditë në mes Tiranës, mes kryeqytetit, në mes qyteteve kryesore? A mundet që një vend të mbahet, ekonomia e vendit të mbahet vetëm duke mbjellë kanabis? E dini që dhënat që na vijnë janë përsëri për një rritje të frikshme të parcelave të kanabis në gjithë Shqipërinë? A mundet dot që bandat e organizuara të bëjnë ligjin? A mundet që 5 oligarkë, quhen Partia Demokratike, quhen si doni, 5 njerëz miq të ngushtë të Edi Ramës, të qarkullojnë qindra milionë euro dhe një rrugë që cila duhet kushtonte 80-90 milionë euro të kushtojë 300 milionë euro, siç është koncensioni i fundit Milot Boldre? A mundet të vidhet kështu në mes të ditës? A mund të jetojë një vend kështu, një vend i vogël si Shqipëria? A mundet për sa kohë do vazhdojmë akoma të përballemi me hemorragjinë? Emigracioni që ka filluar në vitin e fundit është emigracioni më i rrezikshëm që i ka ndodhur Shqipërisë, hemorragjia më e rrezikshme në 30 vitet e fundit. Nuk kanë ikur ata që janë më të varfër, ata po se pa. Ata ikën, mbaruan 300.000 të varfër
po ikin njerëzit që konsiderohen përfaqësues shtesës mesme. Ata që duan që fëmijët e tyre t'i shkollojnë në mënyrë normale, me djersën e ballit, me të ardhurat e tyre, ata që duan të shpenzojnë dhe për pushime, duan të shpenzojnë dhe për argëtim, po dhe duan të punojnë ndershëm kudo. Mjafton mos jetë Shqipëria e Edi Ramës, se ky është një problem i madh dhe i thellë. Miqtë e mi janë njerëz të cilët me një mënyrë apo tjetër janë shumë mirë tregulluar ekonomikisht, besoj dhe miqtë e juaj apo të gjithë njohin njerëz të tillë, të gjithë janë duke konsideruar iken nga ky vend se ky vend nuk bëhet më. Dhe kjo nuk ka lidhje më me opozitën. Se opozitës, më falni, nëse mund ta shpreh në mënyrë me thonjza, çfarë i ka ngelur të bëjë? Të marrë armët? Nuk ka për të ndodhur. Çfarë mund të bëjë më tepër një opozitë se kaq? Çfarë mund të bëjë më tepër se kaq? Prandaj çdo gjë që ndodh në këtë Shqipërinë tonë të dashur, për momentin nuk konsiderohet shumë larg të qenurit normale, madje shumë larg të qenurit pak normale, është thellësisht anormale. Përgjegjësi kryesor është zotëria. Ai ngriti një skem tillë, ai gatoi gjithçka me njerëzit më të poshtër që mund gjente në qarkullim, dhe ja ku jemi sot, ku shpresa pothuajse ka vdekur dhe kërkohet një shkundje shumë e mirë sociale, ekonomike për ta rikthyer vendin atje ku duhet. Sfida më e madhe e Partisë Demokratike sot, mendoj unë, nuk është të mendoj si do të vinë pushtet. Zgjedhjet kurdo që të bëhen, njerëzit do votojnë alternativën e opozitës. Kjo është e sigurt. Sepse Edi Rama i ka larë duart tashmë në këtë vend. Sfida më e madhe është sa e aftë do të jetë Partia Demokratike nesër, që në krye të një kohe të arsyeshme të disinfektoj vendin nga sëmundja e tmerrshme që i ka kapur pothuajse në të gjitha sferat e jetës. Dhe kjo do të kërkojë energji të jashtëzakonshme, ndershmëri të jashtëzakonshme dhe njerëz super të përgatitur. Dhe unë mendoj që ky është një debat të cilit ne herët avon brenda Partisë Demokratike, po dhe jashtë Partisë Demokratike duhet të përballemi me njëri tjetrin, sepse është e lehtë të votohesh në këto kushte, por është shumë vështirë me këtë çfarë po ndodh në Shqipëri, që duhet bësh, domethënë, të gjithë duhet bëjmë nga pak sakrifica, shumë sakrifica për ta çuar vendin tonë atje ku duhet. Për ta çuar. Kemi treguar që dim ta bëjmë këtë gjë. Në 2005-ën situata nuk ka qenë ngjashme, por ka qenë pak a shumë ngjashme si kjo, por sot është dramatike padiskutimisht dhe brenda 2 vitesh ne arritëm të japim jetë Shqipërisë evropiane, ekonomisë shqiptare, liberalizimit vizave, rregullimit çështjes energjisë elektrike, sistemit rrugor, brenda 2-3 vjetësh të parë ne arritëm ta bëjmë gjë të tillë. Besoj që Partia Demokratike është tamam forca politike që në sfida në sfida të tilla të jashtëzakonshme politike dhe sociale arrin të nxjerrin më të mirën e saj dhe kësaj radhe do të nxjerrin më të mirën e saj. E them edhe herë tjetër, debati nuk është kur dhe si Partia Demokratike do fitojë. Kurdo që të jenë zgjedhjet, Partia Demokratike fiton me diferencë të jashtëzakonshme. Këto janë sondazhet vërtetojnë, sot i di dhe Edi Rama këtë gjë, i din të tërë, edhe ndërkombëtarët i din. Problemi është çfarë do ndodhi pas, dhe këtu është sfida e vërtet e Partisë Demokratike, dhe unë besoj që siç ja ka dalë gjithmonë, në rrethana shumë të vështira sociale, politike, ekonomike, duke filluar nga Nënthënjishi, në ADN-n e kësaj partie është e mbrojtur eksaktësisht pikërisht kjo, që në çaste atëherë kur duhet marrë leadershipin dhe tregoj që është lider dhe ditë punoj për vendin, ka nxjerrë ekipet më të mira të mundshme të njerëzve, të burrave, të grave të saj për ta çuar vendin përpara. E ka bërë çdo gjë të përsosur? Ja, absolutisht ja. Në fund ditës kjo është Shqipëria, ne kthej vim, këto janë kufizimet tona. Por çdo çast që kalon na bën më të qartë në atë që duhet të arrijmë dhe besoj që shpejt gjërat në këtë vend do ndryshojnë. Po le të fillojmë me hapin e parë, ikjen e Edi Ramës për të hapur rrugën pastaj në zgjidhjet që ndryshme. Edhe një pyetje të fundit, në 18 tetor janë bisedimet për çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Bashkimin Evropian. A mendoni se do të marrim një përgjigje pozitive? Do shpresoja shumë. Kjo është një histori të cilën unë mbaj mend tashmë që prej 10 vitesh. 10 vite në pushtetin në opozit, Partia Demokratike ka bërë ç'është e mundur që këto negociate të hapen. Por me të thënë, me të bërë gjithë të diskurs të këto bisedë që bën bashk, a mendoni ju që është normale që Bashkimi Evropian të japë negociata një vendi me këtë lloj problematike? Nëse e bëjnë, do ta bëjnë për të mirën e shqiptarëve. Kjo është e sigurt. Dhe do ta bëjnë shoqëruar me kushte shumë të forta, që Shqipëria të shkojë të futet në shtratin e dur të zhvillimit normal të saj. Gjasat janë të pakta, shumë të pakta, mos them që janë zero, por le të shpresojmë deri në fund. Po një gjë është e sigurt. Nëse kjo realizohet, pra nëse negociatat hapen, kjo nuk është merit as Edi Ramës as qeverisë së tij. Përkundrazi, është merit e vokacionit evropian të shqiptarëve, dhe faktin që BE-ja e identifikon Shqipërinë si një vend thellësisht evropian. Për këtë jemi të sigurt. Nëse negociatat nuk hapen, ky nuk është faji i shqiptarëve.
përgjithësi kryesor është Edi Rama dhe çfarë ka gatuar ai në këto 5 vite. Kjo duhet të jetë e qartë dhe e sigurt. Për mua personalisht ka gjë më të mirë se sa të hapen negociatat. Do të jenë absolutisht sistemi më i mirë i kontrollit që do t'i vendoset qeverisë së nesërme demokratike, se dhe çdo qeveri ka nevojë që të kontrollohet, dhe sistemi më i mirë i vlerësimit që do t'i vendosë një qeverie në kushte të tilla. Këto janë stimuj të jashtëzakonshëm që janë historik për vendin dhe në dorën time do të ishte një orë më parë. Çështja është që kjo është shumë e vështirë për shkak të situatave që Rama dhe qeveria e tij dhe grupi i tij ka gatuar tashmë në Shqipëri. Zoti Bozdo, unë ju falenderoj për gjithë shka thatë në studion e Fakt News. Faleminderit juve për ftesën. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare.